futëm në islam. Dalim nga njerëz shu që jemi hutu, futëm në islam. Pra dëgjojmë për islamin real, s'mundet leku të dali para. S'mundet ti për lek të i bësh dëm njeriu, as vetes tënde as njeriu. S'mundesh ti për pushtet ta shtypësh njeriu. S'mundesh ti për famë të bësh mendje mallsi njeriu. S'mundesh ti mos të ndërtohesh si musliman dhe muslimane. S'mundesh ti si musliman dhe muslimane ta kesh të mbushur zemrën me cmirë, me zili, me urrejtje, me mlef. Zemra i muslimanit edhe i muslimanit zvërtet në mend ka dituri, në zemër ka pastërti, në veshje ka hijeshi, në jetë ka bukuri. Kështu na ka shpjeguar neve i madhi Zot, do ta themi gjë. Është e bukur shumë. Një musliman i ndërtuar është më i dobishëm se 100 miliarder. Ta dhe më tros më popullor që një musliman që e shkel lekun me këmbë është më i mirë se 100 miliarder. Një miliarder në trojet shqiptare që për i bërë shqiptarve shpia dhe për i shërot të smurt. Drejt, po drejt s'kamë. Sa i bën për vete dhe don t'i shtoj zerot. Po ka disa tjerë që s'kan asgjë dhe po e bëjnë këtë. Është çështje ndërtimi. Është çështje kuptimi. Është çështje të shkoj islamin thellësi të zemrës. Është çështje që të mësosh mësimet hyjnore.